Me gjithë respektin për gjithë këndë që punon dhe sakrifikohet jashtë kufijve të vendit, por nuk mund ta kuptoj si mund të jesh një shqiptar i suksesshëm në momentin që ti shkon dhe firmos një letër të tillë, i cila shkon dhe njollon vendin tënd. Dokumentin fjalë, unë kam lexuar shumë mirë. Pra bëhet fjalë për një dokument i cili shkon dhe dan kosto i farë mënyre në vëndin ose Shqipërinë si një vënd non safe, pra jo i sigur. Arsyet që pa zhënë lezova ishin nga më të ndryshmet. Dhe ajo që është më kryesorja është këto arsye për cilat shkojnë dhe firmojnë se ky dokument nuk janë pa vërteta. Okay. E para që Shqipëria është një vend i pasigurt, kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Zotin Nikola, Për kundërshtoj këtë këtë ka gjë. arsye vesh. Prandaj po them që jeni të dy dhe mund të flisni të dy, mund të ndërhyjni të dy për argumentet dhe kundërargumentet tuaja. Unë po mbaj shtim, pra vendi i sigurt, Domethënë, po. nëse ne themi për një vend që është non safe, hajde të flasim për fakte. Pse Po. Shqipëria është non safe? Daniel? Pse nuk është i sigurt? Kur ju ka ndodhur një herë që ju keni ardhur në Shqipëri, në rrugët e Tiranës ose si çdo qyteti tjetër të këtij vendi, dhe jeni ndjeri pa sigurt, i Po, terrorizuar, Daniel, i grabitur, i zoti Gremi, a bëjmë rrahur. shumë pyetje përgjigje që të kemi dhe ju dhe zoti Nikola, nëse pra. Kjo ishte pyetje që bëri zoti Gremi, Daniel, zoti Nikola. Atëherë, zotë Gremi, përshëndetje, kemi qenë dhe një panel tjetër. Atëherë, Shëndetje. unë mendoj që disa nga gjërat që ju kishit përmendur statusin tuaj, binte në fakt në ndesh me atë që ju thoni për letrën. Pra ju i referojnë letrës dhe thoni që letra nuk i referohet fakteve dhe statistikave, por në fakt ajo gjë kishë ndodhur në statusin tuaj. Unë e kuptoj që mund të ishte një ndërhyrje emocionale, ama në statusin tuaj nuk është se kishte fakte për ta suportuar atë që ju në fakt mendoni. Dhe unë e përmenda edhe më herët, nuk jam 100% kundër statusit tuaj, ama që Shqipëria në gjykimin tim nuk është vend i sigurt, ne mund ta marrim nga një gjë shumë e thjeshtë. Në Itali, ditët e sotme kemi mbi 50% të azilantëve shqiptarë që i aprovohet azili. E njëjta gjë ndodh edhe në Britani dhe e njëjta gjë sipas statistikave ndodh edhe në Kanada, pa çka se sigurisht çdo shtet ka legjislacion të ndryshëm. Ajo gjëja që ndodh në Britani është që shumë të rinj shqiptar, edhe nën moshën 18 vjeçare, kanë ardhur me varka, që është diçka që për Shqipërinë as nuk duhet diskutohet, dhe bëhen pjesë e kontingjentit kriminal, futen ato shtëpia dhe famshme të barit Kjo dhe është Shqipëria sigurisht më që është pas. nëse ku hymë këto? Po pse ikin shqiptarët? Pse ikin këta të rinj nga Shqipëria? Sepse janë të sigurt Po në mirë, vendin e tyre, sepse nuk ka kjo është fenomen muhabet qarkëmarrje, tjetër. Shqiptarët ikin për sepse një jetë më të mirë, shqiptarët ikin për një rrogë më të mirë, shqiptarët mund të ikin për kushte më të mira, shqiptarët ikin sepse mbase botën jashtë shikojnë si një vend si një trampolin ku ëndrat e tyre mund të realizojnë shumë më shpejt, po kjo nuk ka lidhje fare me të qenit Shqipëria vend safe apo non safe. a ka Nëse korrupsion në Shqipëria Shqipëri? nuk është safe, më fal, Parisi rrethinat e saj, Londra rrethinat e saj, çfarë mund të quajmë, New York rrethinat e saj, çfarë mund ta quajmë. Edhe këtu pastaj mund të flasim për Rio de Janeiro, si mund ta quajmë. Bruxelles rrethinat e saj si mund ta quajmë. Nëse themi non safe do thotë që ti shkon del në rrugë dhe i pasigurt. Jo, kjo është Kjo është non safe në për mua. gjykimin tim. Kjo është ajo që non safe është ai termi se si e shohim ne si Atëherë, qytetarë që kemi disa mundësi, non-safe-in. por non safe në termin e organizatave si UNHCR-ja, në fakt nuk ka të bëjë thjesht me a je në qendër Tiranës apo në një perimetër prej 2-3 kilometrash dhe je i sigurt sepse nuk Po të vjen askush për të trafikuar. në Kjo Shkodër, në flitet për gjithë Shqipërinë. Dukagjin, në Librazh, në ku duash ti, më Po, thuaj ti mua çfarë një shkemi vend pasur Shqipërisë, këtu? kur ti sot del në këmbë, me makinë, a ku di unë, dhe nuk je i sigurt. Po, Po, e atëherë, më kuptoni thuaj çfarë një vend bëne? të Shqipërisë që nuk ka pasur rrëmbime të të rinjve, siç ndodhi në Vlorë para disa vitesh, që nuk ka E pasur dyta, ajo që ju bomba të nuk arrini dot shkëlqyera me kuptoni, sahat të dhe tjera ka tjera një si në paragraf Shkodër. cili tu në referojmë aty tek postimi im, unë mund të jem emocional dhe unë e njoh veten time, unë jam njëri emocional, por të bazuara, emocionet e mia janë të bazuara. Janë të bazuara edhe në disa arsye time që unë do mundon t'ja u shpjegoj tani, cilat këti vendi, nëse ajo rezolutë që unë jam shumë i bindur, nuk ka për të miratuar kur, do miratohet, okay? Dhe ky vend do të ankohet ashtu siç ju e kërkoni, do t'i sillte dëme të pa rikuperueshme.